Sulmi ndaj Berishës, Garo del në konferencë urgjente, tregon dokumentin që ka në dorë. Zëdhënësia e Partisë Demokratike ka reaguar në një deklaratë përshtypë për sulmin ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha. Garo u shpreh se pas këtij sulmi fizik që sipas saj ka motive politike që ndron Edi Rama. Edi Rama dhe ministri i tij familjes Bledi Cuci kanë vënë në lëvizje të gjithë makinerinë e mashtrimeve për të mbuluar aktin. Për këtë qëllim ata po bëjnë gjithçka për të mbrojtur kriminalin Gerti Shehu, informatori policisë kriminale dhe për ta çliruar atë nga para e krimit të porositur, duke e paraqitur si të sëmur psiqik dhe aktin e tij kriminal si veprën e një të sëmuri psiqik, tha Garo. Po do thekson se dokumenti që ata përdorin për të provuar problemet psiqike të kriminalit Gerti Shehu sipas ligjeve të vendit nuk ka asnjë vlerë ligjore. Pas sulmit brutal fizik me motive politike kundër kryetarit të Partisë Demokratike, nga informatori policisë kriminale Gerti Shehu, porositit dhe organizatorët e këtij akti kriminal, Edi Rama dhe ministri i tij familjes Bledi Cuci kanë vënë në lëvizje të gjithë makinerinë e mashtrimeve për të mbuluar aktin.